Një zjarr I përmasave të mëdha ka shkrumbuar totalisht Pallatin e Kulturës Dimitër Orgocka në qytetin e Maliqit, I ndërtuar në vitin 1952. Qendra kulturore është përfshirë nga flakët rreth orës 3 të mëngjesit dhe dyshohet që ngjarja të ketë ardhur si pasojë e një shkëndije elektrike. Ka zgjatur për disa orë lufta e shërbimit zjarfikës me flakët, për shkak se vatra e zjarrit ishte aktivizuar në brendësi të godinës, çka vështirësoi neutralizimin. Është një mëngjes I trisht për Maliqin, është djegur godina më e rëndësishme që ka patur për vitesh. Dua të falenderoj zjarfikësit në fakt që bën të pamundur, por nuk arritën dot. Fal edhe mjeteve që po I quaj që janë të amortizuar, edhe pajisjet, të cilat duhet ndryrë urgjentisht. Edhe Maliqi me 70.000 banor duhet të ketë tashmë shërbimi zjarfikës të vet. Të ketë shërbimi zjarfikës pasi kjo që ndodhi me këtë më ndodh me çdo familje, me çdo shtëpi, me çdo pallat. Ka patur roje, jo godina, por ka patur gjithë pjesa e godinave administrative që ka qyteti, vetë përbërja e godinës, duke qenë që është një godinë ruse e viteve 52, që është ngritur me bazë druri në të gjithë, edhe çatia, edhe në muret ndarës, e bën të pamundur shuajtjen e zjarrit. Demi është moral, është kulturor, është historik për këtë qytet. Kurse dëmet materiale kalojnë, shqyqyr që s'ka dëme njerëzore, besoj se qeveria shqiptare do ndryshë shpejt për ta ringritur këtë pallat kulture. Maliqi presonte çdo ditë më shumë për ta thënë fjalën e vetë në mënyrë edhe artistike, domethënë. Por një gjë e them me bindje që kjo është një humbje e madhe. Të vetmet që kanë arritur të shpëtohen janë instrumentet muzikore, ndërsa qendra kulturore shumë e rëndësishme në Maliq tashmë është jashtë funksionit.